si aktor. E shojmë. Nuk di si të ashesin dimnin. Po kështet u kanë mojt, po? Vetëm të ato kanë shpresen. Ha! Figo i kupa kres, e dënë të largohet prej qytetit. Pa është bërzi. E po dënë me ikë. Unë duhet shkoj. Italian të atje po përnë. Ata le të bëjnë shkat dunë. Ne nuk në duhen ato pare. Edhe kështu përnojmë. Jërë mi gjok, jo. Pare t'jon bot një. Vesë janë lartë qytetit. Të kam thënë, parat i duhet që t'ashti. Për nuk kam rëvezu, besoni. Po prisë më dyrë njësë, ose shumë da dherë mas njësë. Do t'ju aloj botin. Nuk presë me. Dy njërë të kam shtire fatin. Nuk kam parat të tepër të paguaj për rëvezit e tua. Ava shumë, si zhje një rëvë shumë. Pardynit duhet i vizatojnë në kratë e avionit një qelsoli. Si pas të regullet a i duhet dënuar, në humbi garën sot. Dashuria i ka të gjithat mirat. Me prieshtin dhe njërës. Të fut plevitin. E takove? Vajzat zëmrojnë kur u hyen dashurin. Kështu thot Leka. Dhe Leka është specialist për të punë. Ja, vetë. Ja marrë njerë, se e shosë se të kam bytë mërzia. Meri. Po kujtë ja marrë se? Kujtë duesh, vetë më shuaj malin. Ku pyt ti për male, për se gam? Banë a kjerë ma të fliqin sa i zaku i turizmit, nuk kam pa denë sot. Të pa, po u knaqen. Qëfar do? Qelsin. Se, ku do shkash? Do dalë një nga parë. Po të thesë se s'do punoje. Kam hall tjetër. Ja, pas një orë më sjotë kafja turizmit. Ja, për gjallë, po. E merë vesh plako e kushe dërën pasaj. Igarë, së për dhjetë. O tu! Ej! O tu! Falni, unë mund të flia ku do, po. Si ku do? Ajma, doktor Lele Lafet, ne këtu jemi gjithë një brumë. Ngrej valigje. U, me shfarë kemi mushtë të valigje, ma? Kam ca libër. Libër? Libra kemi dhe ne, po tim duket pas e si atë bibliotekin komptore. Jo, mërë, jo. Dhe me thënë tërë të janë mjekësia. Kam edhe letërsi. Ej! Gëra marë se kemi miqë. Të shkë jetën në gjumë. Kjo është doktor i ri që natën e partet e tyres, e galo në kështjelën tonë. Pra në sonde s'ka me gjumë. Si s'ka. Edhe doktorit do të flesë e shilodhur. Apo jo, më doktor? Po për para do të haja, ma. Arsimtar prej vitesh në këtë vënd të vogël, ku bje shumë të borë dhe kalojnë shumë kamiona me trupa. Pra, doktor Bardyli... Nuk më vjen mirë kur më thonë doktore. Jo se unë jam një mjek që endet s'kam bërë vizitën e parë dhe... Sprish punë, do të mësosh dhe me vizitat dhe me doktor Dekun. Pra, doktor Bardyli... Po Bardyl, pra? Edhe Bardyl! Me që vini nga Tirana, mos njifë njeri ande nga televizionit. Lek, të lutë e mos e të pra. Mjë, mjërë, me pysim njërë tjetër. Katastrof, pushim, pushim tash! Andi, ti mos qeshtë e për qarë. Qëka ndodhë? E kemi punën keqë, Andi. E ka marrë vesh babi. Nuk pranon në mënyrë kategorike. Unë t'ka marrë disa e në telefon, për ti nuk e qenë aty. Aty kam qenë, po mi ka ndaluar telefonatat. S'laj më ronë më shoku sotir. Babi dhe në shtifle gjithë respekt për njojen me gazetarim. Ka humor, thotë. Humor të këndshëm dhe të kulturuar. Dhe babi ka të drejtë. Është psikolog, ka aftësinë e njohjes për një hershme. Vetëm mua nuk dënë të më njohë kur. Sa e qështë ti bukur ditë dërësh, mëngjenja s'ke, por shumë ditë shprehësh, ti s'predas një herë, po fjallë të ndrohë të tua, dikush kur të vëllon, bi ty ka shkruar të dua.